Kryekusari Sali Berisha ka drejt, ka shumë drejt, që të hedhi balt e shpifje pa fund. Publikut, por për fat kesh, jo drejtësis, janë vën ndjeni dokumenta shumë të rëndësishëm që e lidhin këtë kriminel që sapo bëri përsëri pis parlamentin shqiptar drejt për s'drejti me biznesin vrasës të gërdecit. Këtu kam të gjithë dokumentacionin e plot me cilat Sali Berisha ushqente fabrikën e vdekjes në gërdecë.